Përshëndetje, miq. Ka qenë një rast i cili vjen vetëm një herë në vit. Është sesioni i jashtëzakonshëm i Kombeve të Bashkuara i cili mbahet në shtator. Në të përfaqësohen gjithë kryetarët e shteteve sipas hierarkisë, ai që është më i rëndësishmi. Dhe në Republikën tonë, më i rëndësishmi është kryeministri, prandaj edhe ai ka qenë prezent në këtë sesion të OKB-s. Është momenti kur shtetet paraqesin optikën e tyre mbi politikën ndërkombëtare dhe problematikën që kanë për sa i përket vendit të tyre me vendet që i rrethojnë. Është një sesion i rëndësishëm i cili është në vëzhgimin e kamerave ku publiku informohet më tepër se çdo herë tjetër mbi zhvillimet e punimeve në OKB dhe mbi problematikat që shqetësojnë globin. Është një eveniment tek i cili vështirë të mungojnë kryetarët e shteteve, kryetarët faktik të shteteve, sepse është edhe një mundësi për të takuar homologët e tyre, për të diskutuar në privatësi problemet që i shqetësojnë, edhe për t'i dhënë zgjidhje atyre. Mos harojmë, duke kapur rastin e kryeministrave tanë, që edhe Berisha e ka shfrytëzuar këtë udhëtim të përvitshëm që ka bërë në OKB, ashtu si kurse edhe Rama. Ky është një moment ku edhe mund të takohesh me përfaqësues të lartë të politikës amerikane. Duke ardhur në sesionin e fundit, duhet thënë që Edi Rama ja kushtoi këtë problematikave të shtetit fqinj tonit, i cili përbëhet edhe nga shqiptarë, Kosovës. Ai ngriti në të gjithë problematikat që shqetësojnë Kosovën dhe që janë problemet të cilat nuk mund të diskutoj Kosova sepse nuk është antare e OKB-s. Ky është një handicap që ka shteti kosovar dhe të cilën Shqipëria është munduar që ta plotësoj brënda mundësive të saj modeste. E vërteta është që këtë radhë, fjalimi i Ramës ishte kushtuar Kosovës dhe jo vetëm sa për të largojen, por i gjithë fjalimi kushtoi Kosovës dhe ngrinte problematikat që shqetësonin. Ajo që bëri përshtypje, sepse është normale që Rama dhe çdo kryeministër shqiptar të flasë për gjysmën e vetë, ajo që bëri përshtypje ishte mungesa e reagimit nga ana e Kosovës. Ajo që neve mund të konstatojmë në këtë vit qeverisje të Albin Kurtit, me dashamirësinë më të madhe duke e gjykuar qeverisjen e tij, është që Kurti ka shpeshherë një qasje naive dhe shpeshherë një qasje fëminore. Kur them Kurtin, kam parasysh edhe presidenten e Kosovës, zonjën Osmani, e cila shpeshherë është më agresiva dhe thot ato që Kurti vetë nuk do t'i thot. Zonja Osmani me këtë gest, ose me këto geste që bën, i ngjan shumë në fakt një drejtori politik të ministrisë jashtme i cili thot atë që nuk mund të thot ministri. Por që ta bëjë një presidente e një vendi është në fakt një ulje e nivelit të hierarkisë shtetërore. Kurti mund të bëjë fare mirë personat të tjerë dhe nuk kapse për dorë Osmanin për të thënë gjëra që nuk i thot dot, si kurse Osmani nuk kapse të tregohet e gatshme që të bëjë role që janë disa herë në nivelin e presidentit të një vëndi. Po gjithsesi, këtë radhë asnjëri nuk foli. Nuk foli dhe kjo është në vazhdën e qëndrimeve që mban Prishtina zyrtare ndaj Tiranës. Ajo që do bën përshtypje është që në momentin që pritej që Kurti do ishte njeriu i bashkimit dhe bashkimi bëhet duke mos marrë parasysh të metat e partnerit, neve mund të kemi të meta, por jo aq të mëdhaja sa që Kurti ti
krijonte dhe ti merte si një kauzus beli kundër Shqipërisë, si një shkak për luftë. Kjo nuk pritej nga Kurtit paktën. Por e vërteta është që kryeministra dhe presidentët e tjerë të Kosovës, pavarësisht se shpeshherë nuk kishin afëri ideologjike me Shqipërinë, me forcat që qeverisnin në Shqipëri, apo afëri personale, pra nuk është se ka pasur gjithmonë një feeling, një mirëkuptim, një dashuri personale midis disa liderëve shqiptarë të Kosovës dhe Shqipërisë, gjithmonë janë përpjekur mos i shfaqen në publik. Për më tepër, kur ka qenë puna për veprimet të rëndësishme diplomatike të cilat janë afatgjata, kanë qenë në një marrëveshje. Ndërsa, mos reagimin ndaj fjalimit të Edi Ramës në OKB, mos reagimi që bën Prishtina zyrtare, është një tullë më tepër në murin që pondan për çdo ditë e më tepër dy vendet. Kur them pondan, kam frikë se këto reagime të Prishtinës zyrtare avash-avash mund të fillojnë edhe të transmetojnë edhe në popullsinë shqiptare të Kosovës. Dikush mund të thotë që këto janë veprimet të cilat nuk ndikojnë, sepse ndjenjat e popullsisë mbeten gjithmonë të ndezura për idenë që jemi një kombë, një ide. Mirë po, ka pasur në Prishtinë, le themi tentativa për të krijuar kombin kosovar, për të krijuar gjuhën kosovare, të cilat nuk është se kanë pasur në një jehon të madhe në publik. Por në momentin kur këto vinë dhe pompohen nga qeveria, është frika që mund të krijojnë një fash të shoqërisë e cila është kundra Shqipërisë, ose në rastin më të mirë ka abrazivitet ndaj Shqipërisë, ka alergji ndaj gjërave që vinë nga Shqipëria. Unë nuk jam i mendimit që Prishtina është, le të themi, një partner i Shqipërisë. Prishtina në sensin shpirtëror është pjesë e Shqipërisë dhe populli shqiptar i Kosovës është pjesë e popullit të madh shqiptar që shtrihet dhe në Maqedoni, dhe në Malë të Zi, edhe në Greqi. Kështu që për t'i dhënë një, le të themi, një pamje partneriteti midis Prishtinës dhe Tiranës, mua më duket pak e ngutur. Shteti shqiptar që në krijimet e tij është krijuar si një Mekë, si një Jeruzalem i shqiptarëve rreth të cilit do mblidheshin edhe shqiptarët që u lanë rreth Troje, jashtë Trojeve të Shqipërisë zyrtare. Dhe ky ka qenë një funksion që shteti shqiptar e ka zbatuar dhe që të tjerët e kanë pranuar deri në momentin që erdhi në fuqi qeveria Kurtit. Në momentin kur erdhi kjo qeveri, e cila erdhi nga lëvizja vetëvendosjes, e cila gjithë kohën pretendonte bashkimin kombëtar pa marrë parasysh traktatet ndërkombëtare që e kufizojnë këtë, pritej që në mos e bënte bashkimin kombëtar sepse nuk ja lejonte njeri, kufit e shtetet të vogla cakton gjithmonë nga fuqit e mëdha, të paktën të krijonte mundësi që qasja, afrimi shpirtëror të realizoj me ritme më të shpejta se sa me të tjerët, me qeverit e tjera. Kjo nuk ka ndodhur me vetëvendosjen. Dhe ngjarja e fundit, ku Prishtina zyrtare ishte inerte, ishte e ftohtë ndaj fjalimit të Ramës në OKB, është, si që thash, një tullë tjetër në murin ndarës midis dy vendeve. Unë shpresoj që ky mur mos ngrihet mbi nivelin e gjunjëve tanë, që gjithmonë të kemi mundësi ta kapërcejmë, dhe mos jetë një mur definitiv. Por, natyrisht që kapërtim betur turpi çdo kujt që vendos një tull në këtë mur. Personalisht nuk besoj që ky do jetë një mur që do ngrihet në nivelin që të na pengoj në marrëdhëniet midis dy vendeve. Ka pasur periudha ku Shqipëria ka qenë ndarë nga Kosova me tela me gjëmba, me klone,
mendarja administrative, mendarje shtetërore, dhe kjo ka filluar që nga koha e perandorisë osmane, nuk është një histori ere. Dhe me gjitha të unitetin shpirtëror të dy popujve, nuk ka mundur ta çdoj. Kështu që sado që do përpiqet në rastin më të keq qeveria Kurti dhe zonja Osmani, nuk besoj se kanë për të harritur ndonjë shën. Mund ta bëjnë për llogaritë politike së tyre të brendshme, por mirë ai që përdor çështjen kombëtare për hesavet e shtëpisë vet. Unë ju falenderoj që më ndoqët dhe gjithmonë ju kujtoj të bëheni pjesë e kanalit tonë në YouTube, Dritare TV dhe të lini komentin tuaj. Ju falenderoj.